Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin tonë Muhammed a.s. Imami i njohur, dietari i njohur Buhariu, prijesi i besimtarve në hadith dhe autori i librit të famshëm Xhamiu Sahih, prijesi i afizeve të fesë dhe zotëriu dietarëve të hadithit Ebu Abdullah Muhammed bin Ismail bin Ibrahim al-Bukhari, lindi në vitin 194, si pas hijretit, dhe baba i vdish kur ishte i vogël. Urrit në kujdesin e nënës së tij. Baba i tij ishte njëri i devotshëm, i cili ka thënë para se të jepte shpirt, nuk njoh në pasurinë time asnjë dirhem prej haramit dhe as pasurinë të dyshimt. Buhariu u verbua që në vogëli, dhe nëna e tij pa në ëndër Ibrahimin, paqja Allahu qof mbi të, i cili tha: Allahu do t'ja kthej shikimin birit tënd me lutjet e tua të shumta. Devotshmëria e prindërve të tij kishin ndikimin më të madh në udhëzimin, devotshmërinë dhe ngritjen e vlerës së tij. Është pyetur Buhariu se si filloi kërkimin e dijes. Tha: më është dhënë frymëzim për memorizimin e hadithit dhe që kur isha i vogël mësoja në tubimet e para të dijes. Ju tha sa vjeç ishe? Tha 10 vjeç ose më i vogël. I bashkëngjiti dijes së tij adhurime dhe devotshmëri. Prej fjalëve të tij të njohura, shpresoj të takoj Allahun dhe të mos më llogaris mua për përgojimin e dikujt. Nga shkrimet më madhështore të Buhariut është libri Xhamiu Sahih, i cili është libri më i sakt pas librit të Allahut të lartësuar. Dhe i gjithë umeti kanë rënë dakord për pranimin e këtij libri. Buhariu e përmlodhi librin e tij për 16 vite dhe gjithmonë para se të shkruante një hadith e ta vendosë në libër falë të 2 rekate namaz. Dietarët kanë dëshmuar për Buhariun si prijes në dije dhe gradën e lartë të tij në fe. Imam Ahmedi ka thënë: nuk ka dalë nga Khurasani dietar më i madh se Muhammed ibn Ismail. Imam Khuzejme ka thënë: nuk kam parë nën kupën e qiellit më të ditur për hadithet e profetit a.s. lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të se Muhammed ibn Ismail. Prej fjalëve të tij, Allahu më shiroft të janë çdo gjë e nevojshme. Çdo gjë e nevojshme që ka njeriu gjendet në librin e Allahut dhe në sunetin e profetit lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të. Buhariu vdiq në natën e Fitr Bajramit në vitin 256 të Hijretit. Allahu e mëshiroft me mëshirë të gjerë dhe shpërbleft atë me shpërblimin më të madh dhe më të mirë për shërbimin e tij ndaj Islamit. Allahu na bashkoft bashkë me të në xhenetet e larta. Amin.